Shqipëria ka qenë dëshmitare e një eksodi të vazhdueshëm të rinjve e jo vetëm, që kërkojnë një jetë më të mirë jashtë vendit. Arsyet janë të shumta dhe komplekse, duke përfshirë mundësitë më të mira të punës, arsimimin dhe standardet më të larta të jetesës. Në periudhën pas regjimit komunist në vitet 1990, Shqipëria shënoi një valë të madhe emigracioni, duke filluar me ngjarjet dramatike te kangjëllat e ambasadave perëndimore në Tiranë. Kjo periudhë u bë simbolike për largimin e shqiptarëve drejt vendeve të BE-s, veçanërisht në Itali e më pas Greqi. Sot, pas më shumë se 3 dekadash, emigracioni vazhdon të jetë një soi i rëndësishëm në Shqipëri dhe për gjeneratën e re. Si ka ndryshuar peizazhi migrator dhe cilat janë arsyet kryesore që shtyn rinin shqiptare të largohet nga vendi? Çfarë ofrojnë politikat europiane dhe ato shqiptare për rinin? Si ndikojnë fuqia blerëse dhe shpenzimet e ndryshme në vendimet e tyre? Janë faktorët e jashtëm që i tërheqin këta të rinj, apo ato të brendshëm që i shtyn të rinj të largohen? Bazuar në shifrat e Instat dhe Eurostat, eksperti i ekonomisë Enrico Cecco ndan një analizë mbi diferencat kryesore mes të rinjve shqiptar dhe atyre europian. Mjafton të theksojmë faktin se një shqiptar shpenzon 42% të ardhurave të tij për ushqime, ndërsa një europian vetëm 13 deri në 14% për të nisur analizën e shkaqeve. Nëse do t'i referohemi konkretisht shifrave, del që një i ri shqiptar dhe një i ri evropian kanë disa diferenca. Është bërë një studim në vitin 2022 në lidhje me fuqinë blerëse të të rinjve dhe del që fuqia blerëse e të rinjve shqiptar është diku te 5400 aftësi fuqi blerëse, sepse është matur me fuqi blerëse, jo me euro apo me dollar apo me. Të rinjt e Maqedonisë kanë diku te 6000, të rinjt e Malit të Zi kanë diku te 6400 dhe të rinjt e Serbisë kanë diku te 6500. Luksemburgu është në krye të listës me 32000 fuqi blerëse, sepse është vendi që ka të ardhurat më të larta në Evropë. Vendet e tjera llogaritën diku te 20, 21, 22. Në këtë realitet çdo vit, mijëra të rinj shqiptar marrin vendimin e vështirë për të lënë vendin e tyre. Gazetarja Adela Hysenllari zgjodhi Lisbonën, një nga qytetet më të lira në Evropën perëndimore sipas raportit të publikuar së fundmi nga Economist në World Wild Cost of Living 2023. U largova nga familja ime sepse në fund të ditës ishte një vendim që unë e mora vetëm. Pra unë u nisa drejt Lisbonës për të shkuar dhe për të jetuar atje vetëm pa asnjë familjar apo shok apo shoqe. Dërsa Kosta Braçja, pasi studioi, po jeton në një prej qyteteve me një prej kostove më të larta të jetesës. Londra klasifikohet e 15-ta në rang global për nga kosto e jetesës. Rroga në Mbretërinë e Bashkuar është 42000 pound. Këtu përsëri kam përdorur mesataren. Përkthyer kjo në pagë neto mujore mbas taksave 2800 pound. Si edhe duke amensuar këtu që rroga është burimi kryesor dhe i vetëm i të ardhur. Dërsa Bisar Mataj, i sapo diplomuar për inxhinier pyesh, ka vendosur t'i jap një shans qytetit të tij të lindjes duke u kthyer nga Tirana në Paris e më pas sërish në Kukës. Vendosa që të kthehesha. Sigurisht ishte një vendim i cili kishte të bënte më shumë me pjesën e familjes, por pse jo edhe për të dhënë një lloj kontributi në Kukës, për gjetur një punë këtu. Për Erisa Lipovecin, ende studente, vendi i emigrimit, nëse quhet dot kështu, është pikërisht Tirana. Vim nga Kosova dhe jetoj në Tiranë. Kur isha vogël, dëshira ime më e madhe dhe bashkëmoshatarëve të mi ishte që të rriteshim.
Po kur u rritëm, filluam ta kapim jetën tonë dorë, pam që jeta të përballë me goxha vështirësi dhe përballje që ndoshta si ke menduar që do t'jenë tilla. Duke filluar qysh nga kosta e jetesës, mund të them, domethënë thjesht për t'jetu në Tiranë. Edhe pse, sipas Erisës, Tirana është vendi mundësive. edhe pse stigma e paragjykimet kanë krijuar një perceptim negativ për disa raste, veçanërisht përmes medias, shqiptarët janë përpjekur të rikrijojnë identitetin e tyre. Për të ndërtuar një jetë me dinjitet, prindrit shqiptar i nxisin fëmijët e tyre të regjistrohen në universitetet brenda e jashtë vendit. Në një botim të vitit 2003, studiuesi shqiptar Zydi Dervishi argumenton se arsimimi shihet nga emigrantët shqiptar si një mekanizëm integrimi në shoqërinë pritse, si një lloj ashensori drejt dinjitetit, dhe kështu arsimimi kthehet në një shprehje të vlerave kulturore të rëndësishme për ta. Po ky është aspekti më filozofik që tenton të zbërthejë shkaqet e emigracionit. Arsyet e tjera, ato që maten, janë krejtësisht bazike dhe të zbërthyera nga shifra të matura si nga Instat, Instituti Ynë i Statistikave, edhe nga Eurostat për të gjithë Europën. Në qoftë se do të shikojmë për banesë, ujë, energji dhe karburant, një njeri shqiptar shpenzon rreth 10% të ardhurave dhe një njeri evropian shpenzon rreth 24% të ardhurave. Por përse? Arsyeja kryesore është se një pjesë e mirë e të rinjve shqiptar qëndrojnë me familjen. Kështu që ata i ndajnë bashkë me familjen shpenzimet për banesë, për ujë, për karburant, ndërsa njeriu evropian e ka qasjen që të largohet nga familja që kur është 18 vjeç. Duket se e vetmja gjë e shtrenjtë në atë vend krahasuar me Shqipërinë janë vetëm çmimet e apartamenteve krahasuar me pagën e tyre. Paga minimale në Lisbonë është 750 euro, ndërkohë që një apartamenti ku unë banoj, është modest, është në një zonë të mirë të Lisbonës, por ka vlerën e mbi 1000 eurove në muaj. Ndërkohë pjesa tjetër është më lirë, mund të thoja, se me Shqipërinë. Shpenzimi me peshën më të madhe e zërqeraja për 1100 pound, duke jetuar si që qëmë në Shqipëri në një grazoniere. Nga zonë e parë në zonë 3, ti nuk e gjen dot pa 1100 pound. Në bazë zonës 3, kjo mund ta gjesh me 800 me 700 pound. Të shkojnë mbi 300 euro, thjesht për jetesën, domethënë një shtëpi. Flas me çmime normale se vazhdojnë rriten dita e ditës dhe dim se sa vështirë mund të jetë kjo për një të ri. Nëse do të referohemi ushqim dhe pijet jo alkolike, një njeri shqiptar shpenzon rreth 42% të ardhurave për ushqime, ndërsa një njeri evropian shpenzon mesatarisht 13-14%. Ka raste kur unë shkoj në market për të bërë furnizimet javore dhe me 50 euro realisht mund të duket klishe, po ti mbush atë shportën që këtu në Shqipëri është pak e vështirë. Ushqimet kosto mesatare 300 pound në muaj. Mundohem që të gatuaj edhe në shtëpi, në fakt them drejtën, që ta mbaj edhe një mbarvajtje të mirë të shëndetit tim, po prap shkojnë, mund të them, një 200.000 lek, po patjetër, duke marrë parasysh gjërat ushqimore bazike si bëlmeti, mishi, fruta perime që duan patjetër. Për transport një iri shqiptar shpenzon 6%, ndërsa një europian 12 deri në 13%. Përse? Sepse në përgjithësi punët në Europë janë larg, por edhe shkollat. Ka fëmijë që zgjedhin të ndjekin shkollën më larg banesës ku jetojnë, dhe nga ana tjetër kemi shumë të rinj europian që lëvizin me makinat e tyre individuale. Metroja ka abonim mujor, por që nuk e kalon vlerën e 30 eurove në muaj ose ndoshta edhe diçka më pak. Gjithsesi, mënyra më e mirë e transportit në Lisbonë është Uberi. Mendoj që në Lisbonë Uberi kushton më pak se në çdo vend tjetër. Këtu në Tiranë 40 minuta nuk i bën kurrë me 7.000 lekë taksia. Kalon të shpenzimi transportit 250 pound në muaj, duke pasur parasysh që ti merr një abonem mujore, ndërkohë një bilet vetëm vajte nga zona e parë zonë 2 kushton 2.75 pound, zona e parë zonë 3 3.45 pound. Për momentin jam ende me Urban, se makina është shumë herët. Do kosto tjetër ajo që
njëri e ka pak më të vështirë që të ketë makinën e vet. Në qoftë se do të flasim për restorante dhe hoteleri, këtu duket diferenca e një të riu që ka të ardhura dhe një të riu që nuk ka shumë të ardhura. Shqiptarët në përgjithësi harxojnë 5 deri në 6% të ardhurave për restorante, jo shumë për hoteleri, ndërsa një i ri evropian shpenzon 9 deri në 10% të ardhurave dhe për restorante edhe për hoteleri, që do të thotë që e kanë mundësinë që të shkojnë edhe për turizëm apo pushime. Shpenzimet që ti shpenzon në për dreka, darka, në restorant, ose konsumi një pirë jashtë me shokët, një pirë kushton, do të theksoj kushton 7 deri në 8 pound, sepse këtu jeta sociale është goxha e bukur. Në pjesën më të madhe 2 herë në javë, për shembull, ne dalim pas pune me kolegët dhe shkojmë tek pubet këtu afër Syrës, ku konsumojmë një pirë, 1 ose 2, edhe kjo ka kosto, 250 pound, do ke përfshirë edhe restorantet të ngrënurit e një drekë ose një darke në restorant, mesatar shkon 20 deri 25 pound. Një i ri shqiptar shpenzon 3% të ardhurave për aspekte kulturore, teatr, kinema, koncerte, produkte dhe shërbime që lidhen me kulturën, ndërsa një i ri evropian shpenzon 8 deri në 10% për ta pasuruar veten në aspektin kulturor. Argëtimi ku këtu kam përfshirë abonimin mujor në palestër 45 pound, si edhe të rezervosh fushën e tenisit ose fushën e futbollit është 15 pound ora për person, e cila e çon të shifër në 100 pound në muaj. Këto mundësit normal që janë të kufizuara si, domethënë, mundësia punësimit, mundësia kreativitetit për të rinjt, mundësia thjesht për të kaluar një kohë të lirë, për shembull që hapësirat janë të pakta. Ka shumë aktivitete që organizohen dhe them drejtën janë goxha dhe pa pagesë, thjesht mjafton që ti të kesh vullnetin dhe dëshirën që të marrësh pjesë. Ka shumë gjëra të bukura që ti mund të bësh dhe duhet ta dish ta shfrytëzosh Tiranën në më të mirën e saj. Në Shqipëri 8% të shpenzimeve për shëndetin paguhen nga personi dhe 20% nga skema e sigurinë shëndetësore. Në një kohë që është pothuajse e kundërta. 9% e shpenzimeve për shëndetin në Evropë paguhen nga skemat e sigurimeve shëndetësore. Këtu pak a shumë jemi njësoj në përqindje, ama në vlerë leku ndryshon, sepse nëse një njeri shqiptar i ka të ardhurat një shqiptar i ka të ardhurat $4.500-5.000 për frym dhe nga këto shpenzon për shembull 5% për veshje dhe një evropian i ka të ardhurat $30.000 për frym dhe shpenzon 5% për veshje, ka një diferencë shumë të madhe. Ndërkohë për veshjet është shumë e lirë. Për të qenë më të saktë, në Shqipëri nuk janë shtrenjtë. Problemi është që këtu asnjëherë nuk ka oferta dhe në momentin që ti ke oferta, nuk janë oferta aq të qëndrueshme. Veshmbathje janë treguar pak bujar këtu në 150 pound. Për edukim, njëri shqiptar shpenzon 3%, njëri evropian shpenzon vetëm 8%. Kjo vjen edhe për shkak sepse në Evropë ka filluar një trend, edhe përpara pandemisë, gjatë pandemisë dhe mbas pandemisë, që një pjesë mirë të shpenzimeve për edukim të përballohen nga buxheti i shtetit. Bilen ju nëse keni parë të gjitha ofertat e universiteteve evropiane gjatë kësaj vere për vitin akademik që vjen, 2024-2025, oferta është që studimet janë falas, përballohen nga buxheti i shtetit, dhe kjo bëhet edhe për të tërhequr të rinj edhe nga vendet e tjera. Këto janë vetëm disa nga arsyet komplekse që i shtyn të rinjt drejt një jete jashtë vendit. Analizat tregojnë se ndryshimet në fuqinë blerëse, standardet e jetesës dhe mundësitë për zhvillim personal janë faktorë që peshojnë shumë në vendimet e tyre. Politika aktuale dhe sfidat përpara
Na tregojnë se Shqipëria ka ende shumë për të bërë, për të ofruar një perspektivë të qëndrueshme për të rinjtë e saj.